që janë shumë pak ata që denoncojnë, janë vetëm 11%, ata që kanë denoncuar që kanë thënë që kanë pasur në 2 vitet e fundit në fakt. 20% e atyre që kanë pranuar 80% nuk e denoncojnë, 20% janë meshkujt dhe femrat bashkë thënë kanë pranuar. Që kanë pranuar që nëse pranojmë që meshkujt femrat janë gratë janë më shumë që ngacmohen. Djemt dhe burrat kanë deklaruar që nuk e kanë asnjëherë nuk e kanë denoncuar asnjë seksual. 0%. Dua të them nëse, do të thënë nëse presupozojmë që kryesisht janë gratë cilat ngacmohen. Jo, rezulton që është tek 7.4% kanë deklaruar djemt dhe burrat që ngacmohen në vendin e punës. 7.4, pra, domethënë nga 20% 7.4% dhe 15.4% kanë deklaruar gratë dhe vajzat që ngacmohen në vendin e punës. Sa i përket 2 viteve të fundit, pra 2 fishi. E njëjta që është një fenomen absolutisht normal. Jo, më fal që thjesht ta sqarojë statistikë, pra, nëse i heqim gjysmën e të anketuarit që i bie gjysma gra, i bie shifrat jetë shumë herë më lart, pra mos jetë më 15%, po 30%. Patjetër. Kupton? Pra nëse gjysma e kandidaturave janë gra dhe 15% pra thonë që jemi ngacmuar, i bie jetë shumë më lart shifra e atyre që deklarohen, pastaj ato që deklarohen duhet jetë. Pra domethënë është duhet jetë shumë më të mëshme. Situata e icebergut në ujë, çka mund të imagjinojmë që është patjetër. Domethënë edhe për hir të vërtetës, unë jam dakord me atë që thotë Ergysi që njerëzit në Shqipëri nuk e kanë ende kulturën për të kuptuar që deri ku është limiti jot edhe deri ku është limiti im. Ajo që thëti pak më përpara, nëse është okay që t'ia vësh tjetrit dorën në shpatull, me vërtet mund mos ketë asnjë konotacion negativ, po në momentin e caktuar mund të ketë absolutisht një qasje për të qenë nga pikpamja e ngacmimit seksual. Kështu që kjo ka lidhje njëherë në radhë të parë me atë pjesën që cili shkodi i punës, edhe deri ku mund të shkojë dashamirësia ndaj të punësuarve, dhe deri ku mund të shkojë pjesa që kjo është hapësira ime private dhe ti nuk mund të ish brenda kësaj hapësire private, edhe nëse mund të jesh drejtori apo drejtoresha ime. Me thënë, këto në Shqipëri nuk janë absolutisht të qarta, edhe pse punohet pa fund, në fakt, për të ndërgjegjësuar njerëzit edhe për t'i bërë të qarta se cilat janë vijat e kuqe që ti nuk duhet shkelësh, por ama nga ana tjetër, nëse ti e shikon mënyrën e denoncimit, unë nuk do thoja që është jo pak e denoncuar, krahasuar me ngacmimet e tjera seksuale, se ky është ngacmimi seksual në vendin e punës, po ti ke ngacmime seksuale që parashikon kodi penal të natyrave të ndryshme, dhe kur vjen fjala për ngacmimin seksual në vendin e punës, është më i raportuari. Shifrat e prokurorisë në fakt tregojnë që nga të gjitha llojet e ngacmimeve seksuale që ekzistojnë dhe që i parashikon kodi penal, ngacmimi seksual është nga më të raportuarit në rastet e prokurorisë që janë ndjekur edhe që janë edhe gjykuar dhe janë dënuar. Sepse në Shqipëri ne kemi këtë fenomenin e vazhdueshëm që përdhunimi edhe gjëra që janë ndonjëherë edhe më të rënda se sa vetë ngacmimi seksual, njerëzit nuk i denoncojnë, edhe nuk i denoncojnë për 1001 arsye që i kemi thënë. Cilat janë? E para është frika e madhe për të riviktimizuar dhe në përgjithësi ajo që ndodh në publikun shqiptar, unë nuk dua të them që ne jemi qenie ignorante etj. Por, ne marim në konsiderat të gjitha gjërat, edhe themi, sa të shkurtër e kishte fundin ajo, si i kishte fryrë buzët, çfarë kishte veshur, si u soll, do me thënë marim në gjykim gjithë të gjënë. Në momentin që e kemi marrë këtë gjë në gjykim, të gjë gruan marim në gjykim. Pa tjetër, se po, prandaj po flasë për fundin e shkurtër edhe mënyrën se si ishte bërë make-upi edhe gjithë gjërat e tjera. Kështu që në këtë moment, ti e ke paragjykuar viktimën dhe ke thënë që ajo në një farë mënyrë e ke justifikuar dhunuesin, duke thënë që kjo e ka kërkuar vetë që të përdhunohet, të ngacmohet. Asnjë njeri në këtë botë, sido që të vishet, sido që të sillet, në momentin që nuk është dakord të kryej një marrëdhënie seksuale me personin që e kërkon nga ana tjetër këtë marrëdhënie seksuale, kjo është dhunë edhe kjo është gjëja që duhet t'ju themi vazhdimisht njerëzve që punojnë, vazhdimisht fëmijëve tanë që janë në marrëdhëniet e shkollës, që ta kuptojnë që e gjitha, vetëm në momentin që kryhet me konsensus, është një marrëdhënie seksuale e mirëfillt me pëlqimin e të dyja palëve. Në momentin që njëra palë nuk e jep pëlqimin, kjo është një marrëdhënie seksuale me dhunë. Po nuk e kupton burra apo si është historia? Jo, nuk është se burrat e kuptojnë. Por burrat janë mësuar që t'ja hedhin në këtë histori. Edhe me këtë nuk dua të them që të gjithë burrat janë ngacmues seksual, se do ishte e tmeshme. Jo, kjo përqindje këtu. Po, tek përqindjet për cilat flasim, edhe ke përqindjet në botë, sepse sulmet seksuale gjithmonë në të gjithë botën, jo vetëm në Shqipëri, kryen kryesisht mbi gratë dhe vajzat.
Nga ana tjetër jam totalisht e bindur që edhe rezultatet që ka dhënë studimi, 7.5% e burrave dhe djemve që ngacmojnë vendin e punës, është paraqe vërtet. Se ti ngacmohesh nga kolegja, ose mund ta kesh drejtoreshën, mund ta kesh grua. Po, edhe ngacmimi nga kolegja është po aq ngacmim seksual sa që ndodh grave dhe vajzave nga drejtori, tjera, nga përgjithësi, nga ushtrimi presionet ndaj pushtetit që mund të kesh në vendin e punës është pak por, më delikat. Por, atë do thoja, do me thënë, kur vjen fjala për gratë dhe vajzat, janë gjithmonë grupi më i targetuar, jo vetëm në Shqipëri, në të gjithë botën dhe janë gjithmonë grupi më i madh i viktimave. Kështu që e para ajo që thash është që nuk e denoncojnë sepse kanë frikë nga riviktimizimi, kanë merak që do gjykohen nga bota. E dyta është elementi që ne nuk kemi një shoqëri përkrase, nuk po flas tani për qytetar elitar që e kuptojnë edhe sakt, në një gjykuse do të ndaje janë vetë gratë edhe kjo është gjëja më e tmerrshme dhe elementi tjetër pastaj është që ti duhet të jesh shumë e mirë informuar për të kuptuar që çfarë duhet bësh më një herë në momentin që ndodh përdhunimi, okay. Për të gjetur provat edhe për t'i ruajtur ato në mënyrë që ai dhunuesi të dënohet.